Në Kosovë, në kuadër të ditës ndërkombëtare të autizmit, sot fillon një periudhë një muajshe në përpjekje për ndërgjegjësimin e shoqërisë së Kosovës rreth kësaj sindrome. Aktualisht nuk ka të dhëna të sakta për numrin e fëmijëve të prekur nga kjo sindrom, ndërsa shoqatat humanitare tërheqin vërejtjen në mungesën e përgatitjes së mjaftueshme për të përballur me këtë çështje. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Me një parakalim në qendër të Prishtinës, Kosova sot shënoi ditën botërore të autizmit. Njëkohësisht me këtë manifestim filloi edhe një seri veprimtarish në përpjekje për vetëdijen e shoqërisë në Kosovë rreth kësaj çështje. Kryetari i shoqatës Autizmi, shoqatë që e krijuar nga prindërit me fëmijët e prekur nga autizmi, Cen Krasniqi, thotë se ende nuk ka ndonjë të dhënë të saktë për numrin e fëmijëve të prekur në Kosovë, meqë shumë prindër të fëmijëve me këtë sindrom më dyshën që të përballen hapur me problemet e tyre. Mjerësh unë njoh vetëm ndiku 14 fëmijë dhe familje me to. Do të thonë sigurt është 30 fishi, por prind hezitojnë ta pranojnë më spori vetit, më spori disa dhe nuk e din, nuk kanë element e vlerësimi, pasaj edhe me dit hezitojnë se paramendojnë ndosha mos është faji tyne që thmiun e kanë të tillë, prandaj sigurt këtu ka të bëj pak edhe mentalitetin e shoqënisë që ai nuk e ndin veten kançëm nëse del dhe nëse dikush bën me gjesh ky është thmi autist. Prandaj qëllimi janë është mi hek këto dogma, edhe mi afirmu si këta fëmi, si edhe prind të tyre, që janë vetëm familje me nevoja më specifike. Ministri i Shëndetësisë Ferid Agani tha se vështërsit financiare të Kosovës kanë bërë që të kufizohen edhe mundësit e përbaljes me sfidat e shumëta shëndetësore. Por me gjithë atë, përkushtimi, motivacioni, vullneti dhe vizioni ynë që me këto probleme të merremi në mënyrë sistematike, profesionale, në një mënyrë gjithëpërfshirëse dhe jo me improvizime, është shumë e vendosur dhe mendoj se ky përkushtim dhe kjo dëshirë nga viti në vit do të jetë më i fuqishëm. Sipas udhëhesve të shoqatës Autizmi, sfidë mbetet vetëdijësimi për personat e prekur me këtë sindrom, aftësitë e tyre dhe përpjekjet për integrimin e tyre në sistemin e rregullt edukativ. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.